بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. حمدي تكون الله جل شانه كرس صلوات تشوفشين بمحمد صلى الله عليه وسلم. دجوس تندرور kritikuesit e fes islame nuk ndalen duke lomotitur kundër kësaj feje dhe ndjekësve të saj. Mundohen me çdo mënyrë të gjejnë gjëra për ta sulmuar dhe ta ekspozojnë si fe e rrënjshme dhe jo hyjnore. Prej çështjeve të kësaj feje që sulmohet rregullisht është edhe të qenurit e saj, fe universale. Kundërshtarët e kësaj feje thonë se kjo fe nuk është për gjithë popujt, vendet dhe kohrat, por ka qenë aktuale vetëm për kohën e Muhamedit alayhiselam dhe se nuk është i vlefshëm për kohën tonë. Ata po ashtu thonë se kjo fe është lokaliste, është e dedikuar për arabët dhe fiset e tyre e jo për gjithë njerëzimin dhe popujt anëmban botës. Por për këtë nuk kanë sjellur asnjë fakt. Ata përdorin disa ajete kuranore të cilat i keq interpretojnë dhe u japin kuptime të cilat mbështesin pretendimin e tyre, por se ato ajete as pak nuk kanë kuptime të tilla. Ata thonë se ajeti që thotë që të jetë tërheqës i vrejqës për nënën e fshatrave Ummul Qura që ka për qëllim Mekën dhe ata për rreth saj, që është ajeti 90 i surës An'am. Se qëllimi me këtë ajet është që Kurani ka ardhur për Mekën dhe fshatrat për rreth saj. Por kjo as pak nuk është e vërtet, sepse ky Kur'an ka ardhur për Mekën, për fshatrat për rreth saj dhe për gjithë botën, sepse ajetet e tjera vërtetojnë një gjë të tillë. Po ashtu kur përmenden qytetet për rreth Mekës, nuk nënkupton vetëm ato që janë në Arabi, por qytetet e gjithë botës. Për të kuptuar më mirë mesazhin e Zotit, duhet të lexojmë Kur'anin si tërsi, e jo të shkëputim ajete apo pjesë të ajeteve dhe t'i lexojmë ato jashtë kontekstit. Nëse lexojmë Kur'anin, do të shohim shumë ajete tjera të cilët aludojnë në mesazhin universal të fesë islame. Feja islame është fe universale dhe këtë e dëshmojnë disa fakte të rëndësishme, duke filluar nga Kur'ani, hadithi dhe tradita e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Nëse lexojmë Kur'anin me kujdes, me ajetin e parë që do të përballemi në momentin që do të hapim Kur'anin, është fjala e Zotit ku thot: "Elhamdulillahi rabbil alamin." Hamdi i takon Allahut, falendrimi i takon Allahut, Zotit të botrave. Që në fillim Zoti na bën me dije se njerëzit që lexojnë këtë libër do të lexojnë fjalët e një Zoti i cili është Zot për gjithë botrat e jo vetëm Zot për arabët dhe shekullin e 6. Nga kjo më njëherë na bëhet me dije se kemi të bëjmë me një fej universale e cila nuk kufizohet në kufit e caktuara të një shteti apo kombi, por se është për gjithë ata që e logjikojnë. Nëse do të vazhdojmë të lexojmë Kur'anin, do gjejmë në shumë vende thirrjen e Zotit ku thot: "Ja e Juhannas, o ju njerëz, që nënkupton se u drejtohet të gjithë njerëzimit dhe jo vetëm arabëve." Kurse nga ana tjetër, nuk e gjejmë asnjë ajet në Kur'an që thot: "O ju arab, këtë nuk e hasim askund." Edhe mesazhi i Kur'anit dhe thirrja e Muhamedit sallallahu alejhi wasallam kanë qenë universale. Janë mëshirë për gjithë botrat dhe nuk fokusohet mëshira e Zotit vetëm mbi një popull, sepse të gjithë popujt janë krijesa e Zotit. Në Kur'an në shumë vende parashtrohet teza e qenurit të Muhamedit sallallahu alejhi wasallam pejgamber për të gjithë botrat. Kështu thot Zoti në Kur'an: "Nuk të dërguam ty Muhammed vetëm mëshirë për botrat." Kjo është ajeti 107 i surës Anbiya. Ne do të përmendim edhe disa ajete ku tregohet se Muhamedi sallallahu alejhi wasallam është pejgamber i gjithë njerëzve e jo vetëm i arabëve. Këtë më fort e dëshmon ajeti ku thot: "Thuaj, o ju njerëz, un jam i dërguar i Allahut te gjithë ju." Kjo është ajeti 158 i surës Araf. Po ashtu thot: "Dhe të kemi dërguar pejgamber për gjithë njerëzimin." Dhe kjo është ajeti 79 i surës Nisa. Në këtë kuptim është edhe ajeti tjetër ku thot Allahu: "Ne nuk të dërguam ty ndryshe vetëm se për gjithë njerëzit, mishdhënës dhe tërheqës i vrejqës, por shumica e njerëzve nuk e dinë." Kjo është ajeti 28 i surës Sebe. Edhe Kurani, që është fjale e Zotit dhe mësimi kryesor i fesë islame, do të gjejmë të përmendur në Kurani si mesazh për gjithë njerëzimin dhe jo vetëm për një popull apo kohë. Thot Zoti në Kurani: "Ky pra Kurani nuk është tjetër vetëm se këshill për botët. E ju gjithsesi do ta kuptoni pas pak dhe vërtetësinë e tij." Kjo është ajeti 87 i surës Sad.
Pra, qartë mund të vrejë njeriu i cili hulumton në mënyrë objektive dhe të pavarur se Kurani qenë ka thirje për gjithë njerëzit e jo vetëm për arabët. Pra të që kërkon të vërtetën i mjafton vetëm një fakt, kurse për ata që kërkojnë të fyen dhe ofendojnë, për ta edhe 1000 fakte dhe argumente të sjellësh për sëri nuk do të bindet. Por për ata që duan të shohin të vërtetën, ne do të përmendim ende argumente tjera që të shohim qartë si dita se kjo fe është për gjithë njerëzimin. Thot Zoti në Kur'an, po ai pra Kur'ani nuk është tjetër vetëm se këshill për botën e njerëzve dhe xhimve, pra gjithve. Kjo është ajeti 52 i surës Kalem. Apo ajeti tjetër ku thot, i madhruar është ai që ja shpalli Furkanin, robit të vet që të jetë për gjithë botën këshillues. Kjo është ajeti parë i surës Furkan. Për të kuptuar se ky Kur'an është për çdo gjenerat, do të shohim formulimin e fjalëve të një ajeti tjetër ku Zoti tregoi se Kur'ani është për gjeneratën e kohës kur është shpallur, por edhe për çdo kënd të cilit do t'i komunikohet, qoftë ajo në atë kohë apo në kohërat e ardhshme. Thot Zoti në Kur'an, që me të tua tërheq vërejtjen juve dhe ati që i komunikohet. Kjo është ajeti 19 i surës En'am. Se feja e Zotit është për lindjen dhe perëndimin, si dhe çdo cep të botës, e kuptojmë edhe nga një ajet tjetër, ku Zoti e përshkruan shpalljen hyjnore, fen dhe Kur'anin si dritë. Në të Zoti tregon se këtë dritë nuk e ka shpallur vetëm për arabët, por i vlefshëm për gjithë botën, lindje dhe perëndim. Por kur përmenden lindje dhe perëndimi, nënkuptohet e gjithë bota e nuk përjashtohen veriu dhe jugu. Thot Zoti në Kur'an, Allahu është dritë i qejve i tokës, shembulli i dritës së tij. I gjason kandili të vendosur në një zgavër të erët. Kandili gjendet mbrenda një qelqi, sit ishte yll flakrues e që ndizet prej ti një drur i bekuar. Prej ullirit që nuk mund të quhet as i lindjes e as i perëndimit. E vaji ti i ndriçon po thuaj se edhe pa e prekur zjari, drit mbi drit. Allahu udhëzon ka drita e vet atë që do ai, Allahu sill shembuj për njerëzit, Allahu çdo gjë e di shumë mirë. Kjo është ajeti 35 i surës Nur. Pra, kjo dritë nuk mund të quhet e lindjes apo e perëndimit, sepse është universale dhe vlen për të gjithë, të asaj kohe dhe kësaj kohe, sepse drita nuk ndahet në dritë e shekullit 6 dhe dritë e shekullit 21, po ashtu drita nuk ndahet në dritë e perëndimit dhe dritë e lindjes, e as nuk mund të ndahen drita në dritë e arabëve dhe dritë e anglezve, por drita është universale dhe vlerë e të gjithëve. Kështu është edhe feja dhe udhëzimi i Zotit, i vlefshëm për gjithë pa përjashtim. Zotit i takojnë të gjitha anët, të gjitha shtetet, të gjitha kohërat dhe gjithë popujt, sepse ato që janë pronë e Zotit nuk mund t'i ndajnë njerëzit. Thot Zoti në Kur'an, thuaj, të Allahut janë lindja dhe perëndimi, a i vënë rrugë të drejt atë që do. Apo ajeti tjetër, të Allahut janë edhe lindja dhe perëndimi, dhe ka do që të ktheheni, aty është anë e Allahut, vërtet Allahu është i gjërë dhe i dishëm. Shohim qartë se Allahu Xheleshanu e ka paraqitur Kur'anin si libër hyjnor për gjithë popujt, për të gjithë kohrat dhe për të gjitha vendet. Përpos Kur'anit, edhe në fjalët e Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, shohim se Islami është fe universale dhe e vlefshme për të gjithë. Transmeton Jabir bin Abdullahu radiallahu anhu se pejgamberi alejhi wasallam ka thënë: "Mua më janë dhënë 5 veçori, të cilat nuk i janë dhënë askujt para meje. Jam ndihmuar me forcën e friksimit të armikut në një distancë prej 1 muaji ecje. E tërë toka më është bërë me zgjidhë dhe pastrim, kështu që cilin burë prej umetit tim e zëkoha e namazit, let falet aty. Më është lejuar plashka e luftës, e cila nuk i është lejuar askujt para meje. Më është dhënë mundësia e shefatit dhe se cili pejgamber ka qeni i dërguar vetëm për poplin e ti, ndërsa unë jam i dërguar për mbar njerëzimin." Këtë hadith është në Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Nga kjo hadith i pejgamberit al-Islam, shohim qartë se misioni i tij nuk ishte oriental dhe lindor, por ishte global dhe i gjithëmbarshëm. Pra, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe pejgamberët të tjerë kanë qenë për popujt e tyre dhe kjo vrehet në shumë ajete ku ata u thon popujve të tyre, o populli im, kurse Muhamedi al-Islam qartë tregoi në këtë hadith se thirrja e tij është për mbar njerëzimin. Këtë më qartë e konfirmon transmetimi tjetër, ku përcillen nga Ebu Dherri radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, jam i dërguar tek të kuqt dhe të zit. Dhe në transmetimin nga Ibni Abasi radiallahu anhu, se pejgamberi alejhi wasallam ka thënë, jam i dërguar tek të gjithë njerëzimi. Për pos fjalve koncize të ti të qëllurit të fejs islame universale, e kuptojmë edhe nga përdiqëmërie Muhamedi sallallahu alejhi wasallam dhe raporti ti me të tjerët. Si fillim, mund të përmendim gjenjen e muslimanve të parë. Është fakt i pamohueshëm se në mesin e muslimanve të parë kishte edhe jo arab.
Këto mund të përmendet rasti Bilalit radiallahu anhu, që ishte Afrikan zezak nga Etiopia, Suhejbi radiallahu anhu, që ishte me priardje nga perandoria romake, dhe Selman Farisiu radiallahu anhu, i cili ishte nga Persia. Këta ishin të kombeve dhe kontinenteve të ndryshme, dhe racave të ndryshme, por që të gjithë u bashkuan rreth islamit dhe askujt nuk ju mohua e drejta për të qenë pjestar i kësaj feje. Si kur të ishte fej e Arabve, atëher besimi këtyre do të refuzohi dhe nuk do të pranoheshin në gjirin e muslimanve të parë. Por se këta, jo që u pranuan, por edhe kishin pozitat të ndërshme tek muslimanët, si rasti Bilalit radiallahu anhu, i cili sot e kësaj dite njihet si muezini për nga mejrët al-Islam, kurse Salman el-Farisiu radiallahu anhu gjdo herë kur përmendim luftën e Hendekut, përmendet edhe kontributi ti, i cili u adha idejnë për mihjen e Hendekut dhe fitimin e kësaj beteje. Pas fillimit të shpaljes muslimanët u detyruan nga dhuna dhe tortura e i dhujtarëve të shpërngulen në ndonjë vend tjetër që të ruajnë fejnë e tyre dhe të mos u japin mundësi i dhujtarëve që t'i eliminojnë në tërsi dhe të mund të përhapet feja islame. Me këtë synim, disa prej muslimanëve të parë u shpërngulen për në Etiopi të Afrikës, pra tek një popull tjetër dhe kontinent tjetër, por atje nuk shkuan vetëm si refugjat, por edhe si misionar të cilët e përhapën fjalën e Zotit, sa që edhe mbreti i këtij shteti në Xhashiu u konvertua në Islam. Kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u kthye i dëshpëruar nga qyteti Taifit, shkaku se nuk e pranuan thirrjen islame dhe u sollën brutalisht me të, ai kur arriti në vendin Nahle të Mekës, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u takua me një grup të xhinve, të cilët e dëgjuan mesazhin dhe e përcollën tek populli i tyre. Edhe nga ky rast kuptojmë se thirrja dhe mesazhi i tij nuk i drejtohet vetëm botës njerëzore, por edhe botës së xhinve dhe të padukshmës. Gjatë gryerjes së Hendekut në vitin e 5 të Hijretit, disa musliman hasën në disa shkëmbi të pathyeshëm, kështu që zbriti pejgamberi al-Islam dhe mori kazmën dhe i mshoi herën e parë dhe u thye një pjesë. Më pas i mshoi për së dyti dhe për së treti e në çdo goditje dilnin shkëndija. Selman Farisiu e pyeti se çka ishin ato shkëndija, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Kur i mshova radhën e parë, Allahu me të ma çliroi Yemenin. Kur i mshova radhën e dytë, Allahu me të ma çliroi Shamin dhe Perëndimin, kurse kur i mshova radhën e tretë, Zoti me të ma çliroi gjithë lindjen." Kurse në transmetimin e Berrabin Azibit radiallahu anhu, thuhet se këta kanë kërkuar ndim nga pejgamberi a.s. për thyerjen e gurit. A i ka ardhur, ka marë kazmën dhe ka thënë, Bismillah, dhe i ka mshuar gurit dhe prej ti është thyër një piesë. Atër ka thënë, Allahu Ekber, më është dhënë qlirimi Shamit, pasha Allahun, unë i shohë prej këtu palate të sajet të kuqe. Pasta i tha, Bismillah, dhe i soli edhe njëherë, ku u thyë një e treta e gurit dhe tha, Allahu Ekber, më është dhënë qlirimi Persis, pasha Allahun, unë i shohë prej këtu me dajnin dhe palatet e sajet të bardha. Pastaj tha përsëri Bismillah dhe i soli për herë të tretë dhe u cuptua pjesa e mbetur e gurit dhe ai tha Allahu Ekber, më është dhënë çlirimi i Yemenit, pasha Allahun, unë prej këtu shoh portat e Sanas. Këtë hadith e shënon Imam Ahmedi në musnedin e ti. Me këto hadithe të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam shohim qartë se misioni dhe mesazhi i tij do të arrijë në këto vende të larta, që nuk kupton se ato do të përfshihen nga kjo fe dhe do të ndjekin këtë fe. Pra, sikur të kishte qenë kjo fe vetëm për arabët, atëherë nuk do të insistonte që thirrja e tij të përhapet në vende të tjera, por pasi kjo thirrje është universale dhe e përhershme, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam inspiroi që të arrijë kjo thirrje në vende të larta të lindjes dhe të perëndimit. E kemi edhe ngjarjen e dërgimit të letrave mbretërve të ndryshëm të perandorive të atëhershme, të cilët i ftonte në islam dhe u paraqiste fen. Letër i dërgoi Negusit, mbretit të Etiopis, Herakliut, mbretit Bizantin, Kisras, mbretit Persian, Mukaukisit, mbretit të Egjiptit, Gasanit, mbretit të Damaskut dhe gjithë mbretrive përreth. Edhe nga ky moment i jetës së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, shohim se si ai e drejtoi thirrjen e tij në mbar botën dhe mbretërit e saj dhe asaj kohe, me çka kuptojmë qartë se thirrja islame ishte për të gjithë popullit. Sipas një hadithi që e përcjell Enes radiallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam duke qëndruar në shtëpinë e Ummi Haramit, bija e Milhanit, ai pa ëndër sikur muslimanët po lundronin me anije dhe shkonin për të luftuar në deti.
edhe këtu shohim se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i paralajmëroi shokët e ndjekësit e tij se Islami do të del prej gadishullit arabik dhe do të përhapet në kontinente tjera, e cila na bën me dije se me këtë paralajmërim Islami do të përhapet në mbar botën. Nëse marim parasysh edhe paralajmërimin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem për çlirimin e Istanbulit, kuptojmë se ai na dha sinjal që kjo fe do të deportojë edhe në Europë dhe do përhapet edhe në këtë kontinent larg botës arabe. Transmeton Bishri radiallahu anhu se pejgamberi alejhiselam ka thënë: "Do ta çlironi Konstantinopolin. Sa komandant me fat dhe i begat është ai dhe sa ushtri me fat dhe e begat është ajo." Këtë hadith e shënon Imam Ahmedi në Musnad. Ne si besimtar asnjëherë nuk duhet të hamendsohemi dhe të biem në dyshim shkaku i fjalëve të armiqve të fesë islame, sepse nga bindja jonë fetare është të besojmë se kjo fe është për gjitha vendet dhe gjithë popujt. E asesi nuk duhet të kemi dyshim në këtë. Dietarët tan kanë përmendur nëpër librat e besimit se duhet të jemi të bindur që kjo fe dhe pejgamberia e Muhamedit alayhiselam janë për të gjithë popujt. Thot Imam Tahawiu: "Ai është një i dërguar tek të gjithë xhinët dhe mbar njerëzit me të vërtetën e udhëzimit, dritës dhe shkëlqimit." Muslimanët përgjatë gjithë kohës kanë qenë të bindur në këtë dhe nuk kanë pasur ndarje në këtë aspekt. Fakti që gjatë kryerjes së Haxhit në Mekë vinë njerëz nga gjitha skajet e botës, dhe kjo ka qenë gjithmonë kështu, kuptojmë se njerëzit çdo herë në këtë mënyrë e kanë kuptuar Islamin si fe universale dhe për të gjithë vendet, sepse përndryshe Haxhin do ta kryenin vetëm arabët dhe nuk do të shkonin atje nga gjitha anët e botës. Asnjë dietar asnjëherë nuk ka thënë që Haxhin duhet ta kryejnë vetëm arabët apo ndonjë prej adhurimeve tjera, por çdo herë ka qenë valid për çdo kënd. Shembull tjetri kemi xhamit në mbar Ruzlën Toksor, të cilat janë të hapura gjatë tërë kohës dhe mundsojnë falje në të për gjithë njerëzit. Askundi në botë nuk i është mohuar e drejta e faljes në xhami, shkaku se ka qenë i një etnie tjetër. Xhamit janë të hapura për çdo kë dhe nuk mundet të hapen xhamit në bazë nacionale. Është shumë gabim të mendohet se xhamit duhet i ndajmë në xhamit të arabëve, xhamit të afrikanëve, xhamit të shqiptarëve, xhamit të turqëve dhe bosnjakëve, sepse kjo bën ndasi dhe kjo në aspektin islam është e ndaluar, pasi xhamit janë të hapura në çdo kohë dhe në disponim për çdo njeri. Me vetë faktin se xhamit i dëshirojnë mirëseardhje çdo njeriu, tregon se xhamit nuk janë vetëm për arabët, por për të gjithë njerëzit e botës. Feja islame gjithashtu pranon pejgamberin dhe shpalljet e mëparshme, nuk e ka ndarë këtë fe në pjesë të vjetër dhe pjesë të re, por i tër islami është një tërsi, sikur shpallje pejgamberëve të mëparshëm, sikur shpallja që ju zbrit Muhamedit alejhiselam. Feja islame është meritore për të qenë fe universale, sepse i pranon të gjitha pejgamberët, prej të Ademi alejhiselam, Nuhi alejhiselam, Ibrahimi alejhiselam, Musa alejhiselam dhe Isa alejhiselam, kurse fe tjera nuk e pranojnë pejgamberin e Muhamedit alejhiselam. Feja islame i pranon edhe librat e tjera hynore si Teurati, Zeburi dhe Injili, kurse fe tjera nuk e pranojnë Kuranin, andaj feja jon mundet të jetë universale, sepse nuk i refuzon të tjerët, kurse fet e tyre nuk mund të jenë universale, sepse nuk e pranojnë shpalljen e Muhamedit alejhiselam. Zoti e quaj në Kuran Muhamedin sallallahu alejhi dhe sellem vul e pejgamberisë, ku thot: "Muhamedi është i dërguar i Allahut dhe vul e gjithë pejgamberëve." Dhe kur diçka është e vulosur, pasaj nuk shtohet asgjë. Në këtë rast, Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem është vula e pejgamberisë dhe nuk mund t'i shtohet pejgamberisë pas tij. Kjo fe është edhe garantuar dhe mbrojtur nga ana e Zotit nga devimit dhe ndryshimet, ndërsa të tjerët nuk e gëzojnë këtë përparësi, kështu që në bazë të këtij kriteri e fiton edhe të drejtën që të jetë fe për të gjithë botën, sepse nuk pason ndryshime dhe nuk mund të futet në të dyshime. Kjo fe ka qenë të kaluarën dhe do të jetë edhe në të ardhmen, thot Zoti në Kur'an. Ne me madhrinë tonë e shpallëm Kur'anin dhe ne gjithsesi jemi mbrojtësit e tij. Po ashtu thot, ati pra Kur'anit nuk mund t'i mvishet e pavërteta nga asnjë anë. Është i zbritur prej të urtit dhe të lavdishmit. Ata që e kundërshtojnë fen islame thonë se feja islame është e arabëve sepse gjuha e Kur'anit është arabe. Andaj u drejtohet atyre. E sikur të ishte universale, do të zgjidhej ndonjë gjuhë tjetër. Por nëse vazhdojmë me këtë logjik, atëherë në çdo gjuhë të botës që do të shpallej, populli tjetër do të ankohej, përse nuk është në gjuhën e tij. Nëse do të ishte në gjuhën angleze, do të ankoheshin gjermanët, përse nuk është në gjuhën e tyre. Nëse do të shpallej në gjuhën kineze, do të ankoheshin indianët, përse nuk u shpall në gjuhën e tyre, dhe ky zinxhir do të vazhdonte deri në pafundësi. Për arsyeën e zgjedhjes së gjuhës arabe ndaj të tjerëve, mjafton të përmendim vetëm një fakt. Gjuha arabe ka 12 milion e 302.912 fjalë të papërsëritura.
Gjuha angleze për kundrazi ka vetëm 600.000 fjalë, në fjalorin më të madh të saj, që i bie 10 herë më pak se gjuha arabe, dhe diku 10.000 fjalë të huazuara nga gjuha arabe i ka. Gjuha franceze ka 150.000 fjalë në fjalorin e saj, dhe ndërsa gjuha ruse ka 130.000 fjalë. Gjuha shqipe ka 76.000 fjalë, që i bie diku 160 herë më pak se gjuha arabe. Me këtë fakt shohim se sa e pasur është gjuha arabe dhe përse mu kjo gjuhë u zgjodh që të jetë gjuha e shpalljes së Kuranit. Por njerëzit që nuk dëshirojnë të kenë rregull në jetë dhe të jetojnë pa përgjegjësi, dëshirojnë që idenë e tyre ta përhapin në të gjithë botën dhe të mashtrojnë edhe të tjerët në bindjen e tyre, që gjithë njerëzit të largohen nga mësimet e Zotit dhe feja e Zotit mos praktikohet mbi rrezullit toksor. Ata nuk dëshirojnë të jetojnë sipas parimeve dhe rregullave të Zotit. Nuk duan diçka tua dirigjoj jetën, por duan të jetojnë të shfrenuar dhe pa asnjë kod moral. Andaj ata thonë se Kurani nuk vlen për ata, sepse nëse do të pranonin Kurani si libër i Zotit dhe ligj për njerëzimin, atëherë ata do të duhet të jetojnë me kode morale të caktuara dhe nuk do të kishin mundësinë të jetojnë jetën e tyre të shfrenuar dhe pa asnjë rregull moral. Ne muslimanët e kemi kushtetuar të jetës tonë fjalën e Allahut. Ai e din çka është më e mira për njerëzimin dhe çka nuk duhet vepruar. Kështu që ne ndjekim librin e tij dhe aty gjejmë zgjidhjen e problemeve të jetës së përditshme. Nuk do të thotë që kultura dhe përparim është vetëm ajo që përputhet me kulturën dhe civilizimin perëndimor, sepse Islami është kulturë dhe civilizim në vete që të ofron zgjidhje për gjitha nevojat dhe nuk ka lënë hapësirë për të huazuar dhe të marrë nga të tjerët. Për fund ju ngelni për zemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen islame. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.